të ftuar shumë të vështirë. Angelin Prelocaj, balerini dhe koreografi me famë ndërkombëtare, ishte i ftuar i episodit të tretë në sezonin e dytë të podcastit Flasim të kryeministrit Edi Rama. Artisti rrëfeu detajet e hapave të parë drejt karrierës së tij në Francë, vendin ku lindi dhe jetoi. Ashtu që modesht të luftoja dhe të afirmohesha. Mendoj se mjedis i kundërshtar ndonjëherë të përforcon akoma më shumë dëshirën. Mendoj se sikur të ishin të gjithë dakord, ndoshta do të isha marrë me diçka tjetër. Balerini tashmë i njohur në të gjithë botën rrëfeu në podcast rrugëtimin e tij as pak të lehtë drejton rrës së madhe baletit, ndërsa u shpreh se ishte Rudolf Nurejevi, të cilin e hasi në kopertinën e një reviste, shkreptima e parë që i ngjalli dëshirën për baletin. Na të pamin ishte Rudolf Nurejevi, i varur në i kërcim, dhe është të çuditshme, sepse të rish varur ashtu, është si të fluturosh në fakt, dhe për fat të mirë ishte foto, se për ndryshe do të kishte rënë, por kjo më ngjall dëshirën për baletin, sepse kishte një dritë të tillë, një bukurie të tillë te ky njeri që po ushtronte pasionin e tij. Balerini i njohur në mbar botën, rrëfeu në podcastin e kryeministrit Rama, se gjithmonë ka pasur ndjesinë e përkatësisë shqiptare. Në fakt ndija gjitha të lidhje, atome, gjitha të kromozone që kishim të përbashta me kushurinte mi, kjo ndosë sa ervi në Shqipëri, kur takoja dikë ishte vërtet tronditëse. Prelocaj që në fillesat e karierës së tij e ka pohuar gjithmonë me zë të lartë dhe nuk e ka fshehur kurrë gjinën e tij shqiptare.